Fjala aktor është e lidhur historikisht dhe organikisht me teatrin. Kjo fjalë aktor, rënjën e ka akt, pra veprim. Ti jesh aktor, do të thotë të bësh. Ka një ndryshim shumë të madh midis të jesh dhe të bësh. Ne si njerëz jemi, domethënë ekzistojmë. Po kjo nuk mjafton. Ne jemi për të bërë. Përshëndetje të nderuar miq, ja tek erdhëm në takimin ton të fundit podcast Teatri Zonja Bujtinës. Unë jam Rejmonda Shundi dhe jam shumë e lumtur t'ju them se kemi kaluar një muaj shumë të bukur me festivalin e monodramës Flas Shqip. Ishte një javë intensive me autor shqiptar, me vepra shqiptare, me artist shqiptar, skenograf, kostumograf. Pam materiale të cilat ishin vërtet shumë të bukura, por që të gjitha kishin mbullën Flas Shqip. Ishte një aktivitet i cili na mbushi me optimizëm, që vitin tjetër besoj se ky aktivitet do të jetë shumë herë më i mirë, sepse natyrisht eksperiencat e para janë gjithmonë të para, janë më shumë emocionuese, por natyrisht që ka gjërat për të përmirësuar dhe besoj se vitin tjetër do ta kemi edhe shumë herë më të studiuar si festival. Rëndësi ka që ishte një festival i mrekullueshëm, ishte një takim i mrekullueshëm, njohëm artistë të mrekullueshëm, vlerësoi juria me çmime, disa prej tyre por ishte për mua do të jepja që të gjithë, sepse të gjithë kishin diçka shumë të bukur për të vlerësuar. E para punës i vlerësoi për që direkt erdhën dhe ishin pjesë e festivalit ton të parë. Tashmë kemi ardhur pra në ditën e mërkurë, ku ne në përgjithësi kemi podcastin ton, duke qenë edhe fundi qershorit, kemi ardhur në fund të qershorit, kemi ardhur në serinë e fundit, pra ne fillojmë pushimet tona, nuk kemi nevojë për pak pushim, sepse shumë shpejt do të fillojmë nga një punë, nga një projekt i ri, sepse shtatori na pret me projekte të reja, me projekte edhe më të bukura, të cilat edhe ne vetë kishim në ëndrat tona anësirtar. Tashmë ky teatr po fillon të faktorizohet me